dhe Jay Rustin, këtu në emër të gjithë deputetëve besoj, që t'i shprehim falënderimet tona më të sinqerta palës emiratase, por në mënyrë të veçantë princit kurorës, Muhammed bin Zayed bin Sultan Al Nahyan, i cili është një mik shumë i vyer i Shqipërisë. Emiratet e kanë treguar mbështetjen ndaj kombit shqiptar gjithmonë në momente tepër të vështira. Kujtoj këtu krizën e luftës Kosovë, aso kohë vetë princi kurorës Muhammed bin Zayed ishte një prej pilotëve që ulej për herë të parë në aeroportin ose sillte ndihmat për bashkomset tan kosovar të cilët ishin shpërngulur nga genocidi serb në Shqipëri, dhe sot jemi në kushtet që përsëri pas një situate kaq të vështirë të shkaktuar nga tërmeti 26 nëntorit, miqt Emiratas i gjenden Shqipërisë përmes kësaj marrëveshje.